regullta edhe ka gjithë hola. Dini mirë se erdhe. Tani do të gjejmë rastin që shfrytëzojmë rastin pra që ti të hapësh menun ton. Të hapësh menun ton edhe zgjedhësh sepse tashmë në kolonial nuk do ketë më vetëm sugjerimin e kamarit, e barmanit, por do jeni vetë ju që do zgjidhni nga ajo gama e madhe e kokteleve bashkë me histori, kështu që ke mundësi të hapësh çik menun ton edhe të zgjedhësh koktelin që do preferoje të pije këtu te neve. Pa, do e bëjmë tani për ty. Ekskluzivisht. Faleminderit. Unë duke qenë se kam ardhur dhe shumë herë të tjera, do doja diçka shumë të lezetshme, diçka të ngrohtë. Unë preferoj shumë lulet. Duke qenë se jam ke lulet, duket më tingëllon shumë bukur violet flower. Bravo. Një zgjedhje elegante, femnore, normalisht, do të kaqë bukur sa ty, nuk mund të zgjidhë të diçka ndryshe. Tani, violet flower, dashur miq, është një koktel me bazë lulesh. Normalisht, e thot vetë fjala violet. Pra kemi ekstrakt luleve, lule violetës, pra ose lule violetës, si që njofim ndryshe. Pak hibiskus, edhe lule hibiskus është një lule australiane. Pra kemi dy dhe lulesh. Lulën e parë të pranverës, që është lule violeta, është një lule energjike, dhe një është lule parë, është ajo që bën diferencin e ndarjes mes dy stinëve. Pra, nuk është zgjidhje e rastishme zgjidhja jote. Tani, vodka, pse them nuk është zgjidhje e rastishme? Sepse deri dikun personifikon, pra ti je i gocë me shumë energji. E them sepse njof, dashmë, mua më pëlqen ti njof klientët nëpërmjet asaj që ato kërkojnë për të pirë. E pasurëm tham koktejlin me vodka, leng limoni, të freskë. Pak kontro dhe stika gingeri. Gingeri ndihmon në nxjerrjen e aromave, nxjerrjen e aromave të dy luleve, pra thamë të violetës dhe të hibiskus. Hibiskus është një lule. Dhe do i shtojmë pak shirup të thjesht. Pra, thjesht ne dimë që koktelet me lule janë koktele që kanë tendencë nga ëmbla, nuk janë tembël veles pra. Kështu që është do kishte kuptim një lule e athë, apo jo? Lule të bukura, prandaj ju pëlqejnë femrave lulet sepse janë kanë aroma të ëmbla. Po, sigurisht. Ashtu si shkaf parfumat. Tani, deri ne doje e toje. Po do e miksojmë. Voilà. Do zgjedhim një gotë për Denin. Unë do të thoj një gotë shumë të veçantë. Kup të bukur, mbretëreshe. Faleminderit. Oh, ja. Sikur ti ishit afër, do e ndjenit edhe parfumin që ka ky koktel. Pa nuk është thjesht një koktel vetëm për ta pirë. Ti jep një aromë kaq pozitive sa ndihesh vërtet në ato ditët e para të pranverës. Prandaj thash që nuk është e rastishme. Okay. Ja. Okay, edhe ndjen aromën sa. Ti do vëmë edhe një lule. Duke për Denin. Për Denin. Oh, faleminderit. Natyrisht. Hopla. Është shumë e kançme. Hola. Tani, duke shumë të tregosh si është. Por është të jetë shumë e mirë. Është shumë e mirë. Ndjen që është pozitive. Është pozitive si ti, Denin, sepse ti je shumë energjike. Pranë ke zgjedhur perfekt koktejlin tënd. Kjo është perfekte. Është shumë e mirë. Faleminderit. Faleminderit. Të dashur miq, tani ne do kalojmë tek kokteli tjetër. Para se të kalojmë tek kokteli i radhës, ne do t'i tregojmë një recetë të vogël të menus tonë. Ta provojmë me Denin. Denin, ti ke një celular? Po, sigurisht. Bravo. Tani do gjesh një QR code scanner, që është një aplikacion i thjeshtë. Okej. Okay. Besoj ke të downloaduar. Po, sigurisht. Shiko, tek faqja e parë ke gjithmonë një QR code që është ai QR kodi i mirë sa ardhës, pra welcome QR code. Provoje i çik të tregojmë edhe miqve tan në ekran. Do të thonë kjo funksionon. Po, bra, provoje. Duket interesante.
E ta provoj. Hopla. E shikon hapi para një video mirë se ardhje. Ne në këtë mënyrë do gjejmë edhe për koktejlet, pra do lexojmë QR kodin edhe do shohim koktejlin që ju pastaj ju klientët do provoni këtu dhe ne. Mm-hmm. Pa përveç se do shikoni recetën e shkruar, do gjeni edhe videon për kace për çdo koktejl që do gjeni në menu. Po pra, që nga shumë interesante. Këto janë ato risit e kolonialit që gjithmonë ne kemi diçka të re. Si në pije, ashtu edhe në multimedia. Tani, do vazhdojmë me koktejlin e dytë. Koktejli i dytë do jetë një nga ato koktejlet klasike. Pra, rrim gjithmonë te koktejlet e Hemingway. Okej, okay, lime të freskët. Ju duhet ta kuptoni sa aromë të mirë ka një lime i sapo prerë. Jo më kot Hemingway pëlqente, thojnë legendët. Pa. Koktejlet me bazë limon. Rum i bardh? Duken shumë sëqish. Hola. Pak, simple syrup. Okay. Do pasurem me pak lime cordial. Dhe pak lem limoni për ta zbutur. Hala. Lem çek. Shekerin. Një shekerin i fort, Deni. Dhe për t'i lidhur mirë dhe për t'aftor shumë shpet, pra mos e lën akun të shkrije. Dhe gjem një got shumë të veçantë. Por dajkiri. Hala. Do heqim akullin. Kjo është një koktejl klasike. Koktejlet klasike që duhet ta gjeni të dashur miq e dashur Deni në çdo bar, kudo që ndodheni. Pra, ato recetat klasike, recetat që ju do i gjeni në Kolonial, nuk do i gjeni në vende të tjera. Ndërsa klasike do i gjeni në çdo koktejl bar që ju të shkoni. Edhe do të kenë të njëjtën shije, duhet të kenë të njëjtën shije. Pra, mjafton të ruash cilësinë e recetës, sasitë e ingredienteve. Pala, do e pasurojmë me një qershi maraskinët dhe vendosim kështu duket më jashtë lajmin. Okej. Okay. Koktejli i dytë të dashur, miq. Për mikën ton, Deni, që sot na ka ndëruar me prezencën e saj këtu në Kolonial. Faleminderit. Është gati. Provoj Deni edhe më trego çfarë ndjen, çfarë të pëlqen më tepër. Bëse ndjena të freskin e limonit, nuancin e letë të rumit. Është shumë e mirë. Bravo. Mendoj se limoni kështu është perfekt. Okej. Okay. Rallëherë më ndodhë që ta gjej kështu. Sa bugur flet, Deni, dashur miq. Sikur do të kisha gjithë klientët si Deni, do isha lokali më i lumtur në botë. Edhe barë më i lumtur në botë, naturisht. Të dashur miq, ju dham pak nga ato që ju dëgjeni shumë nga Koloniali. Unë, edhe Deni, sot ju përshëndesim dhe ju urojmë një ditë të mbarë. Faleminderit. Pa, absolutisht.